Po, nësh do humje ti do pranosh gabimet e tua? Nësh do humje ra, gaboa me zëncimet. Unë do të them të një gjë. Po, e pash me kë gaboj? Bëj çudi, nuk dua të, sepse edhe ai dhe Rexhepi është një portier i mirë. Nuk e Alban Hoxha. Nuk arrit dot ajo se si, domethënë mund të justifikoj që Alban Hoxha që në derbin me Tiranë. Ja fitoren Partizani. Ishte domon një se është një lider, nuk është vetëm një portier i mirë, po është një kapiten i zoti, është një lider në skuadër dhe nuk e kuptova pse domethënë këtë ndeshjen me Denis Gabangina. Nuk ishin fajet e portierit, po si do të jetë një lider në fushë të edhe nga morali, skuadrë. Edhe nga mënyra domethënë e organizimit të lojës etj. Pastaj edhe po mund ta përmbyllni shkurtimisht. Me nefregizmi domethënë i Partizanit, Partizani shënonte golin e dytë dhe mbyllte ndeshjen, pavarësisht se Vllaznia po zhvillonte një lojë shumë të bukur, por ajo shkonte 2-0. Po çikojmë kronikën. Po ishte 2-0. Ishte një rast domethënë shumë i famshëm.